Le ta bëjmë këtë, ikëse! Against this mysterious threat, just set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Shko atje! Somewhere below you a fossilize, and the voice of my master can call me to the blind. Ikëse! Spektro. Përgatitoni për betejë. Edhe një tjetër. Unë jam aty ku duhet. Komandant, a më të rrite? Ne sa po kemi gjetur një armik për rreth Genshin. Po bë zbulimi fosileve aty, kështu që merë Rolandin dhe shkoni atje. Po, zotri. Është një emergjencë, Komajnu, por mendoj se ajo do të na arrijë më vonë. Wow! Kushto qofti, ti do të mposhtesh. Radrix, Diazart, le të shkojmë. Ikëze. Seriozisht, Beke, do të ndeshesh me mua? Me të vërtet është bukur. Po sa keq për ty. O, Prisma! Nuk ka mundësi! Radrix, ikëze! Ashtu të lumt! Ha? Ska mundësi, nuk mund ta besoj këtë! Roland, jemi këtu! Tani,